E tregon taksistin është shtet i cili nuk ka vende të reja të punës. Pjesa e bigjozeve është e kurtima që kap depresionin ekonomik të madh. Këto janë ato nivelet ku krijohet depresioni i madh i kombeve, i shteteve. Me sytë mbyllur shkon në një aeroport, nuk e din ku shkon, si mund ta shohësh një shtet, përveç infrastrukturës rrugore, se atë nuk e shef. Nga niveli i taksive, nga niveli i kompanive të bigjozit, nga niveli i gjërave të cilat ja marrin popullit shumë shpejt keshin, a nuk i kthejmë supermarkete shumë dhaja. Këto janë të gjitha bizneset të cilat i marrin kredit shpejta, po bastet, po ashtu, i marrin shumë shpejt e marrin keshin, a profiton shumë një numër i vogël i njerëzve. Për shembull, marketin e ka një familje ose e ka një person. S'ka dhe një lloj domino efekt në ekonomi. Taksisti e tregon taksistin është shtet i cili nuk ka vende të reja të punës, edhe nga depresioni i madh, i vetmi njeri i cili mund ta bëj këtë është atë unë nuk kam punë, nuk kam kanë t'ja mbaj, do e marr veturën ose e ka vetën, e merr me qira. E merr vetën që e ka një vjetër edhe e bën taksi. E treta është kjo pjesë e bigjozeve, është e kurtima që kap depresionin ekonomik të madh, nuk ndihmon as kjo as ajo, e thu o do marr do një këto që janë opiume të ndryshme ose do filloj të merrem me bigjoz që mund të kthej diçka nga parat.